nuk e kuptoj atë mbylljen e klipit. Të mbyllja e klipit të këngës Ganxha, janë këta zotrit e vjetër. Po. A mundem ju lutem ta ndjeki pak këtu në Why Not regjia, ma nxjerrni pak. Kjo është mbyllja e klipit. Mbyllja e klipit. Që ta gazetash tematikën e klipit pak a shumë. Këta janë dy zotri pak matë më shumë. Po. Që shkojnë në spital të një doktor, edhe i kërkojnë, do më thonë, medicinën që avu dihune. Okay. Edhe tash doktori ofron një, që shdoj një teki, Ganxha. Po. Edhe, okej, okay, zhvillohet, do më thonë, këta veçendezin, po tripi ose tema është që se edhezin Ganxhën, ata zëtnit e më shumë, bohën tri. Oh, okej. Okay. Fute në trip? Po, fute në trip, okay. Edhe bohën, dhe më dhënë, quna tri. Edhe në fund, këta shkojnë para doktorit edhe nalën edhe japën doktorit. Abdën, që një tri, në orë nga bim në reportin e pediatrisë, abdën. Se pediatria është për fëmijët? Për fëmijë, është reporti. Kushe kishte këtë ide? Këtë kishte kjo ideja, gjetje? Asën e se di e kujnë a kon ideja, vishë. Genius, genius, genius. Është ideja e produksionet. Degeneratës, produksionet, edhe ata, dhe më thonë, veç e kanë zhvillu komplet skenarin, edhe në kanë prezentu edhe në ka dokë shumë pjesë fani, dhe më thonë. Super, vaj. Super, jo. Është gjetje me vërte, më pëlqen shumë edhe mua, zemër. Jo. Tani që ma shpjegove njerë, tani dhe të gjithë dhe bëjlidhjen ta mamë që, oh, okay, that's why, that's the story behind it.